sot kam dherën të prezantoj krijimin e një grupi këshillimor elitar, i cili do të japi kontributin e tij në përgatitjen e strategjive dhe projektakteve në fushën e drejtësisë dhe në reformën ligjore në përgjithësi pranimisë së drejtësisë. Për të realizuar angazhimet për një sistem drejtësie të pavarur dhe të besueshëm, të bazuar në kushtetut, në ligje, në liritë e drejta themelore të qytetarit, duke besuar se vlerat dhe në kontributin dhe integritetin profesional dhe moral të antarët të këtij grupi këshillimor, në bashkëpunim të ngushtë dhe me aktorë të tjerë të sistemit drejtësisë brenda dhe jashtë vendit. Unë besoj se ky grup këshillimor elitar, përmes përvojës së tyre të çmuar, do të kontribuojë në forcimin e pavarësisë, të llogaridhënies dhe profesionalizmit në sistemin e drejtësisë, sigur themeli në garantimin e drejtave dhe lirive themelore të njerëzit. Nisur nga vlera e veçantë profesionale dhe intelektuale e përmbushjes së këtyre detyrimeve dhe angazhimeve, me synim për të përballuar me sukses problematikat e hasura dhe për të krijuar terrenin e nevojshëm të zhvillimit të reformave legislative dhe gjyqësore, sipas parametrave bashkëkohore, domosdoshmëri mbetet evidentimi dhe bashkërendimi i kapaciteteve dhe kontribute profesionale dhe juridike, duke synuar në ndërtimin e rregullave dhe mekanizma dhe struktura moderne të pjesëmarrjes dhe zhvillimit të procesit të brendshëm legislativ.